në në vide që unë jam në, në Tiran, sigurisht nuk isha mendu në njerë që do jem në këtë vënd edhe të flisja për, për jetën, në më thëmë për pjesën e jetës që unë kam kalu në, në qytetin e Mitrovicës, jam rritë sigurisht. Djem shumë krenar që jam rritë në atë qytet, që një jetë edhe si vënd ku ka rritë shumë artist, ndryshe. Familia ime ka qenë o gjarë në nga zhumë, dhe më thëmë, me shumë aktivitete. Kam fillu që i vogël të këndoja në aktivitetet e shkollës, fesat e mentorit, fesën shkollës, edhe e kështu me ra. Në vitin 2002-2003, në atë kohë është vëllashtë, dhe më thëmë, një mbrëmje, që quhet Jam Session, që kishtë për qëllim të, të do të thënë të nëziste artistet të ri ose grupet e reja që të afroshin njëri tjetërin. Dhe që atësaj performanse, sigurisht më më afru që atë isha pjesë e grupit Tema, me të cilët më punova për 3 vite. Njëra nga fotot që ju përshini, ka lidhje direkt me, me festivalin Rock për Rock në vitin 2003, ku më prezentova për herë parë me grupin tim. Fituam çmimin e dytë, Tirana ka qenë pjesa ku më rrita artistikisht edhe si më thënë kisha gjitha të ngritjen artistike. Gjërat më të rëndësishme sigurisht kanë ndodhur këtu. Fillimi me eksperiencë me grupe live-i, pastaj formova një grup timin, më thënë që vazhdoj nga jo periudhë dhe jemi bashkë, punojmë bashkë. Sigurisht ardha ime nga, nga Mitrovica në metropolën e gjithë shqiptarëve, në Tiranë sigurisht ka pasur edhe vështirësitë veta. Nuk është e lehtë domethënë të të dobërtosh edhe të arrish të të jesh dikushi në një treg shumë të madh. Jam përpjekur shumë për këtë gjë, kam dashur shumë këtë gjë edhe jam mundu domethënë shumë për të arritur ku jam. Du të vazhdoj me këtë të fundit që është Dancing with the Stars, që është një eksperiencë vërtet e paharrueshme për për mua. Kemi kalu një, një periudhë shumë të bukur. Nuk e dija që do isha do më thënë ka që shkafët në shtave për qenë të më thënë edhe mirë në pjesën e kërcimit. Më bëhet shumë qefi që arrita zbuloj edhe këtë pjesë timën. Jam falenderoj zë vërtet prapë, sepse jemi ndje shumë mirë dhe shumë komod në me gjithë të gjëje. Gënjë shtare